Mirë më gjesë. Për shëndetje, deputetve, prezent, uh, po e njësim uh, një mbledje në Komisionit për punën qështë sociale dhe shëndetësi, është dakorcuar edhe në kërësin e Komisionit, që kjo mbledhje të zhvillohi sot në orën një mbëdhjet, uh, rendi i ditës ishte konsti konstituimi i Komisionit, pra për punën qështë sociale dhe shëndetësin si që edhe jeni vënë në djeni edhe në përmjet e-mailit zyrtarë, por edhe në përmjet Whatsappit, uh, për orën e mbledhjes, në ndërkohë që sekretari, në funksionit tim sekretare e komisionit, kërkova e prezencë fizike, është dita par e komisionit, është nevojshme që deputetet të, të takohen me njëri tjetrin, dhe për më tepër që uh, pranija fizike në komisione, në gjukimin tonë dhe në qëndrimin e partijës demokratike është do mëzdoshme në mënyrë që komisionet të zhvillohen në mënyrë sa më efek efekshme dhe profesionale. Në ndërkohë që juve e keni jeni vën në djeni për një votim, se as vendim nuk ishte aji, për një votim në mbledhjen e fundit të konferenzës të kujetarve për kalimin online të kujetarve të mbledhjeve të komisioneve, që u kundështua me forcë nga antarët e konferenzës u kretarve të Partisë demokratike. Ö, është një vendim i cili bie ndesh me regulorën, bie ndesh me kushtetutën e vëndit, ndaj edhe unë si kretare, duke pasur për asysh që për aqko sa ne tjemi në këtë komision, nuk do lejojmë një shkelje të regulores apo procedura që janë në shkelje flagrante të regulores apo të kushtetutës. Jemi këtu si përfajsues të interesave të qytetarve dhe jo përfajsues të interesave okulte të botës së krimit apo të oligarkisë, ndaj për aq kohë unë të drejtoj këtë komision dhe jam e sigur për aq kohë edhe ju të jeni pjesë e këti komisione, do kërkojmë që mbledhjet të bëhen me prani fizike, duke i kërkuar stafit të kuvëndit që të siguroj masat, respektimin e masave të protokollit të siguris. Unë nuk jam e qartë sepse deputetet e Parti Socialiste, pra të majorancës, nuk janë sotu, pra kanë refuzuar, po mundohen të minojnë parlamentarizmin, po mundohen që të, që të kufizojnë hapsirat e opozitës, nuk duan që të trajtojnë qështjet me rëndësi etike si që është pjesa e pandemis që do diskutohet në këtë komision, apo të raporteve të fundit, apo të projekt ligjeve të ndryshme me rëndësi shumë të madhe, uh, por uh, unë do ja u japë fjallën gjithse cilit, për ndaj lëvizëm edhe në këtë salë të lartë, ku gjithse cili për jush do ketë mundësi uh, që të jetë live dhe të flasit, por uh, mbledhjet e komisionit, të komisionit të shëndecis, do të zhvillohen në prani fizika. Um, Unë për referens duat t'ju kam disa foto që doja tja u tregoja. Kjo, kjo është koncert i gala, ku kërë ministri pa mas, këtë me qindra njerës, uh, ka marrë pjesë vetëm para disa ditësh. Ja, njerëzit që shtyhen të kdera duke hyrë në koncert. Këto janë bledjet e qeverisë. Pra, qëfar ndryshon prezenca në një mbledhje qeverie me prezencën në një mbledhje komisione, pse stafi i ku vëndet nuk merë masat përkacë për sigurimin e protokollit prapë brënda uh, standartëve të distancimit fizik apo mjetëve të tjera mbrojtës, dhe kaluim pasaj të aktivitetet e Parti Socialista. Shikoni pak. Keni Damian Gjiknurin. Në peqin, ditën e djerë keni e viskushin, Ministrën e, e Arsimit, pa mask, djetra njerës në sal, aktivitetet politike të Parti Socialista. Ja ku keni për sëri, kushin dhe gjiknuri në një mbredhje tjetër. Ja në gramsh. Ja në shkodër, Edona Bilali dhe Damian Gjiknure janë të gjitha këto ditët e fundit. Ulci Manja, Ministri Drejtsis në Dibër, në mbledhjet e strukturave të Parti Socialista, Klosi, Manja, Gjiknuri, në mbledhje me djetra njerës, pa masa sigurie, pa maska, pa distancim social. Pra, e kam dhësh uh, kuetarja parlamentit në lesh, ja ku e kene, Pa distancim fizik, pra, ja ku e keni kryetarin e bashkis me fmi, vetëm para disa ditës në shkollë, dhe nuk jam e sigur nëse i ka marrë leje prinderve për të nëzirë këtë foto në profilin e ti në, në rjetet sociale. Ja ku e keni pa maska pa distancim social me fmiët në shkollë,